Mbrëmjen e djeshme u zhvillua në ambientet e pallatit të sportit Ramazanjala ndeshja e dytë e finaleve e kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj midis Teuta Basket dhe Goga Basket. Një lojë e fortë e shoqëruar me tensione, të cilat u stimuluan edhe nga papërgjithshmëria e arbitrave, të cilët për hir të së vërtetës u treguan të paaft për të mos thënë të njanshëm. Si pasoi, Teuta i dha mundësinë barazimit e ekipit të Gogës, ndërsa gjithë ndeshja rrundoi me rezultatin 73-75 pikë, vetëm me 2 pikë diferencë. Teuta Basket pas 14 fitoresh pson humbjen e parë në fushën e vet. Shpresojmë që ekipi përfaqësues i qytetit me profesionalizmin dhe mundësitë që ka të rikuperojë situatën në ndeshjen e ardhshme që do të luhet ditën e shtunë në Flak në orën 19:00. Jurojmë djembe të Teuta Basket suksese në rrugën drejt titullit kampion.